E vendosur në Kosovë nga viti 1999, NATO-a është duke shqyrtuar tani shtimin e përhershëm të trupave të saj. Çfarë do thoshte prania e tillë ushtarake dhe përse do të ishte nevojshme? Përshëndetje të nderuar shikues, mirë se vini në edicionin e ri të ekspozes. Unë jam Valona Tela. Gati 25 vjet më parë ka ndërhyrë për t'i dhënë fund luftës në Kosovë. Për 78 ditë me radhë, NATO-a ka bombarduar caqet e ushtrisë atëhershme serbe. Pas tërheqjes së saj nga Kosova në qershor të 99-s, NATO-a ka zbarkuar me misionin e saj paqëruajtës KFOR të përbërë prej më shumë se 50.000 ushtarësh. We will be establishing a military presence which will guarantee the secure environment necessary for the safe return of all refugees, and indeed all those who are also homeless within Kosovo itself, and to get them back to their homes. We will deal firmly and directly with anyone trying to prevent us to achieve this. Që atëherë KFOR-i është zvogluar në pak më shumë se 3.700 ushtarë vitin e kaluar, sot numëron mbi 4.600. Trupat janë shtuar këtë vit për shkak të rritjes së tensioneve në veriun e Kosovës të banuar me shumicë serbe. Aleanca ka dërguar qindra forca shtesë pas trazirave që ka shkaktuar instalimi i kryetarëve shqiptar në 4 komunat në veri, me çrast janë plagosur edhe 10 ushtarë të KFOR-it, si dhe pas incidentit në Banjës kur grupet armatosura serbësh kanë sulmuar policinë e Kosovës duke vrarë një polic. Ngjarja 24 shtatorit në Banjsk është cilësuar si më e rënda që nga koha kur Kosova ka shpallur pavarësinë e saj në vitin 2008 dhe ka nxitur shqetësim ndërkombëtar për qëndrueshmërinë në vend. Kosova ka fajsuar aparatin shtetëror të Serbisë për sulmin, ndërsa Serbia sërbët në Kosovë. Milan Radojčić, që e ka marrë përgjegjësinë, vazhdon të jetë i lirë në Beograd. Sekretari i përgjithshëm i NATO-s Jens Stoltenberg ka paralajmëruar fillimisht në Prishtinë gjatë një vizite më 20 nëntor se NATO-a do të shqyrtojë shtimin e përhershëm të forcave në Kosovë për të mbajtur situatën nën kontroll. Këtë javë në margjinat të një takimi të NATO-s në Bruksel, Stoltenberg ka përsëritur se Aleanca do të bëjë çdo gjë që nevojitet për të ruajtur qëndrueshmërinë në Ballkanin Perëndimor dhe se për këtë arsye do të diskutojë mundësinë e shtimit të përhershëm të pranisë ushtarake në rajon. We are now assessing whether this should be a more enduring increase, whether there is a need for any particular new capabilities, but we have already taken important steps by increasing our presence. Këtyre shqetësimeve u kanë bërë jehon po këtë javë dhe Shtetet e Bashkuara. Ndihmës sekretari amerikan i shtetit për çështje evropiane dhe euroaziatike James O'Brien ka paralajmëruar si Kosovën ashtu dhe Serbinë se shkaktimi i trazirave në veri të Kosovës do të nënkuptonte përballje me NATO-n. Sekretari amerikan i shtetit Antony Blinken ka thënë se SBA-ja nuk do rikthim të konflikteve në Ballkan. NATO-ja është përgjigjur me vendosmëri ndaj aktorëve që synojnë të destabilizojnë veriun e Kosovës. Ne kemi dislokuar trupa shtesë në KFOR, po ashtu kemi filluar bashkëpunimin me forcën e udhëhequr nga Bashkimi Evropian në Bosnjë-Hercegovinë. Në dritën e këtyre zhvillimeve, diplomacia perëndimore është duke bërë trysnisi ndaj Kosovës ashtu edhe ndaj Serbisë për të përshpejtuar procesin e normalizimit të marrëdhënieve. Nga Prishtina kërkon themelimin e asociacionit të komunave me shumicë serbe, ndërsa nga Beogradi njohjen de facto të Kosovës. Në këtë frymë e komenton edhe Charles Kupchan nga Këshilli Amerikan për marrëdhënie me jashtë paralajmërimin e NATO-s për shtim të përhershëm të forcave në Kosovë. I don't think that permanent means for the next several hundred years. The idea here is to buy time to help Kosovo and Serbia make progress on the Association of Serb Municipalities, on the deal that the EU has put on the table with an eye toward normalization. So I think the indication here is that NATO is going to stay put as long as it needs to, and to provide the sense of reassurance among ethnic Albanians and ethnic Serbs that they will help preserve the peace while the diplomats do the hard work.
Jasmin Mujanović, eksperti i politikave në Evropën juglindore, thot për ekspozen se shtimi i përhershëm i forcave të NATO-s në Kosovë do të ndihmonte në stabilizimin e rajonit në mënyrë të konsiderueshme dhe do të dërgonte sinjal se NATO-a i merr seriozisht kërcënimet e dukshme në Ballkanin Perëndimor. I think it's not enough. Ultimately, the thing that NATO needs to be working towards is further enlargement in the Western Balkans, with Bosnia and Kosovo as the most urgent priorities in that regard. But this is a good intermediate step for the time being. Mujanović thot se dy figurat që përfitojnë nga këto tensione janë presidenti i Serbisë Aleksandar Vučić, i cili ende ka pretendime territoriale ndaj Kosovës, si dhe presidenti i Republikës Srpske në Bosnjë dhe Hercegovinë Milorad Dodik, i cili ka tendenca secesioniste. Për situatën e krijuar edhe disa dekada pas përfundimit të luftrave në Ballkan, Mujanović një pjesë të fajit e hedh mbi vetë bashkësinë ndërkombëtare. Western governments took their eyes off the ball, and they believed that the process of post-war reconstruction, democratization, that could be accomplished with really minimal input and minimal involvement on their part, in a way that had really never happened before, right? When we think about post-war reconstruction in Germany and Japan, this involved a much greater degree of allied involvement. Mujanović shton se qasja e butë e perëndimit ndaj presidentit të Serbisë Aleksandar Vučić ka rrezikuar Kosovën, por edhe Bosnjën dhe Malin e Zi, ku militantizmi nacionalist serb sipas tij është kërcënim kryesor për sigurinë e brendshme. Ai nuk beson se në Ballkan mund të ketë sërish konflikte të ngjashme me ato të viteve 90, por thotë se dhuna me një intensitet të ulët është e mundshme. Ngjashëm shprehet edhe Kapçan, duke folur për ekspozen, ai thotë se sulmi në Banjsk ka qenë një ngjarje alarmuese, ashtu si edhe mobilizimi i atëhershëm i ushtrisë serbe pranë kufirit me Kosovën. Kërcënimi për dhunë nuk është i menjëhershëm, por nuk mund të përjashtohet, thotë Kapçan. And the last thing that the EU, the United States want right now is another hotspot. We've got a huge war in Ukraine, a war raging in the Middle East, and I think the goal here is to keep the Western Balkans on an even keel, and even more to push it in the direction of a lasting peace. Po, a e rrezikon paqen në Ballkan edhe ndikimi rus? Diskutimi për këtë është intensifikuar ka mesi muajit të kaluar, kur presidenti i Ukrainës Volodymyr Zelensky ka thënë se Rusia do të sigurohet që një vend ballkanik të hyjë në luftë me një tjetër. Pretendimet e tij janë mbështetur edhe nga shefi NATO-s Jens Stoltenberg gjatë një vizite në Sarajevo më 20 nëntor. So we are concerned by secessionist and divisive rhetoric, as well as malign foreign interference, including from Russia. Autoritetet e Kosovës përsërisin vazhdimisht se Rusia, përmes aleatës së saj, Serbisë, përpiqet ta destabilizojë Kosovën dhe shtetet e tjera të Ballkanit Perëndimor. Në një postim në Facebook më 19 nëntor, kryeministri i Kosovës Albin Kurti ka shkruar mes tjerash se kërcënimin nga Rusia dhe Serbia për stabilitetin, paqen dhe sigurinë rajonale po vret gjithnjë e më shumë. Rusia synon ndezjen e një vatre krize në oborrin e BE-s për ta defokusuar NATO-n, kurse Serbia për mbushjen e ambicieve territoriale ndaj fqinjve, ka thënë Kurti. Kapçan thotë se nuk ka asnjë dyshim se Rusia bën përpjekje të shfrytëzojë ndarjet e brendshme në rajon për të rritur ndikimin e saj, por sipas tij roli i saj po venitet. Are they interested in stoking tensions between Serbia and Kosovo and then exploiting those tensions? You bet. But I think the bigger picture here is one in which Russia is gradually losing its footholds in the region. I also think that whether you are a Serb or a Kosovar or a Montenegrin, you look at Russia's invasion of Ukraine and you say, this is not a country that I want as a partner. And I think that's probably one of the reasons that the US, the EU, NATO are upping their game.
Për këtë emision, Radio Evropa e Lirë ka kërkuar nga qeveria e Kosovës ta komentojë paralajmërimin e NATO-s për rritje të përhershme të pranisë ushtarake në Kosovë, por nuk ka marrë përgjigje. Pas sulmit në Banjë, kryeministri Kurti ka kërkuar që forcat shtesë të KFOR-it ta ruajnë kufirin me Serbinë. Këtë javë agjencia lajmeve Reuters ka publikuar pamje të një toge ushtarësh të KFOR-it në veri të Kosovës, përkatësisht e një pikë e autorizuar e kalimit kufitar me Serbinë, duke kontrolluar nëse ka ndonjë aktivitet të paligjshëm ose të dyshimt. Shikues të nderuar, kaq për këtë edicion të ekspozes. Për të reja të fundit, vazhdoni të na përcjellni në faqen tonë në internet në adresën evropaelir.org, si dhe në llogaritë Radio Son në Facebook, X, Instagram dhe YouTube. Bashkë takomi sërish të premte në ardhshme, mirëmbëjtje.